ishte filluar me këtë zanat, qysh në moshën 12 vjeçare, dhe që nga ajo kohë deri më sot, nuk është ndalur në asnjë moment. Bëhet fjalë për Muhamet Hajrizin nga Mitrovica, i cili merret me punën e kupucëtarit. Muhameti është mjeshtri më i mirë i qepjes së topave në Kosovë dhe është ndër të pakt që e bëjnë këtë punë. Ai për emisionin ton ka treguar për fillimet e para, për pasionin dhe dashurinë që e ka për këtë zanat. Ai tregon po ashtu se ka shumë punë edhe nga qytetet tjera të Kosovës që i sjellin për t'i rregulluar topat, e kjo sidomos bëhet nga shkollat dhe klubet e futbollit. Zanatin mas pare që akum fillu në topave. E kam trashe gjem pëj babës. Cili vit ka qenë? Radikon moshën 2-3 veqare. Më thonë 2-3 veqare që 30 kusur vjetë. Pra ti fillim është ke fillu me topa? Me topa. Zanatin e babës. Aj, baba em ka punu me që zanat në Beograd ka punu. Viteve 60 dhe në 67. Atër e nëjse. E kur orto ja ka fillu tash edhe në Kosovë, Mitrovicë. Unë ka si lokali juaj i parë? Në ato në urë. Në ato në urë. Unë si thmi i vogël jëmë konë, gjithë më interesu me punu me topa, gjithë këmë pas marak. A që a këmë fillu mas pare kështë vetë me punu, diko moshën 2-3 veqare. E ke desht sportin, futbolin që t'ka shti me punu me këtë me topa me qipa? E këmë desht edhe futbolin, ka pak këna lu dhe na po a këtë profesion shumë e këmë dorë qëtë. Edhe tash e du. Dhe si ka shkusoj kënaqër me gjithë këto vite, pra so vite i bën tash për vuj në këtë punë? Në këtë punë dikon 35-6 vite po, 7-7 dhe qka po. Je i kënaqër me punën dhe këtë ato që ke pos? Gjithë. Po nuk është si kur për para, para luftës. U konë ma mirë ka pos punë. Tash qmimet janë pak ma ndryshe. A vetë kështu që punoj këtë zanot, më thonë pej 91-ës, që atër e baba kërë më ka dek, edhe tash gjithë më vetë këmë punoj. A është dikush tash të e morë zanotin prej teje, që me vazhdu këtë radit? Jo, nuk janë që ashtë interesumë. Qytetarët, ka problema në rrugë. Qytetarët i thjesht, pra? Po. Është kvalitet? I mirë është. I mirë është. Është prodhim Pakistan, po kjo e mrashme atina, si pa mrashme, po në... Tu, ma? Qe? Ta që ja kom gjitë tre, dhe që kjo... Muhamet, gjatë punës të ndë andodhë që je lëndu shpesh. Edhe andodhë shpesh ajo? Shpesh gjithë punë. Zakonisht me gjilper, pra? Me gjilper. Edhe me bresko, edhe me skalper, po... A është kush një këpustor mi posë durë të furta?
Po mirë është se ko pun pak. Tani kërët. Kërët të në gotë pash pak dotë. Dotë dhe fuqi pak. Po fundimi pak është ma i komplikum. Topi përfundoj të ashtë vështë bëhet frimi atina, dhe... Kur të kryu topi për mund të më po nëse kona i defekt, apo? Po, po. Ash. Presim dhe të kryin të kem pump. Shumica, a mundim me po ku ishte vendi që ishte që e qepe pra? Se shumë me vështi po dalohet. Dejt fryet pak që të është, po... Po është bërë puna profesionale. Ka një herë dhe nuk e di ku e kumë kryvet. Ma më në punë kër të punan me qef, edhe i knoqëm. Qa për fundime, është... Pra është qepa që mirë sa nuk po dhjetë se ku është punu. Shpesh herë dhe bëjnë në shaj, po... E di që me qepin e topa vjenë dërë të pakt në Kosovë? Ko dhe tjerë, ko Mitrovic nuk e di që ko, a tjera qytete ko, po të është gjithë kusha të atë vetën. So po ki punë, so po ki angazhim? Nuk është keq, nuk është keq, edhe me kuca ka pak, me topa ka pak. Sot merë ku zakonisht qepja e një topi, pra? Po më varët që kohë, ta është mranë ajo cipe e mranëshme që të tojnë, mundët me kone qëpërthyme, mund në e thera diqka. Në një duhet edhe mja ndru krejt komplet që më qëllojnë kërsita krejt, mundë e qyme. Ato duhet me ndru komplet. Po më varë dhe dhe tash, të ikonë denjë gjësore, mas shumë denjë gjësore. A të binë klubet sportive, shkullat e futbolit? Shkullat e futbolit në Mitrovic, të të mbinë, si kur barë dhe Lushta, Trepqa, Trepqa të të nëmë. Je gnozhë me bashkëpunimin me ta? Po, po, po. Janë korekta i përket pafjesat tjerë? Po, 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 shumë mire. I gnozhën jam. Me tana klubet Mitrovicës. Janë edhe do klubet tjera, jashtë Mitrovicës, binë. Jo, Ferizajt më kam pruhe, Prishtin, Vështres. Me sigurisë smimi është i volet shumë? E mira, nuk është i kesë që nuk janë qasë topat e shtrajt. Këta që lujnë për klube janë pak ma shtrajt, smimi është i volet shumë, nuk është i kesë. A do të material diqa ekstra për qipjen e topa, si pej ose... Pej pak ma i trosh du të me konë, se i kucave, qashtë të qysh janë. Ma i fort? Ma i fort du të. Në e lanë kështë, përëndë. Më porë, ti ke qepë edhe vetë topat futbolët, nëse nuk ka bëjë? Prej fillimit deri më fundë dhe këmë qepë vetë. Dëmonë, trashëgimin e babës, a i ka përnu me qitë profesion. Sot mërë ku ajo? 2-3 orë bëjë kërë një tapë. Vashdojnë e nda ato, apo? Nuk ka të interesumë për asë topa. Për me ble, pra? Nuk janë më, për me ble. Se delë qmimi pak ma i shtretë, për nuk ka të interesumë, për atas... Ata e në konë për para lëkur krejtë. Lëkur edhe o konë ma i ronë topi. E tash jëmë pak ma ndryshë. E tash
shumica që po luajnë nëpër liga, nëpër janë to bot pa pej. Këta jo, këta normal me pej, po janë ato pa pej. Do mund bësh lepitun me atë cipën e mramëve, tash ku po i prodhojnë atë në Pakistan, më shumë ti prodhojnë. Pas topave bën edhe çepjen me siguri edhe të patikeve të futbollistëve. Ka shumë që vin? Vin. Nuk është kjo, i kënaqshëm jam. Muhamet, përgjithsisht, ka tradit Mitrovica sa i përket këtij zanati, pra, të kupostarëve. Po ka kupostar. Ka mirë, jam i kënaqshëm edhe me të ton kolege kam. Sojini për afërsisht Mitrovic? Një 8-9, po. Ata tjetë dhët vetëm kupuca, ata vetëm kupuca, vetëm kupuca ata, se nuk janë për doba. Bile, kur shkojnë të ata dikush në top me pro, vinë të anë, afrojnë të anë, për shka që shtë shtë. Muhamet, a mundësh në vazhdim më nga tregu se që, si bëhet qepja një trupi? Po mëra. E ne me shumë këna si të të shikojnë? Po mëra, veç du. Za pejt, do të marrë. Jo, normal me dy gjilpona shkon. A e bon ma me qef qepjen e një topi, apo qepjen e një kofusave? Ma me qef një topi. Ma me qef dhe qysh. E pas ke pos prej bojzlije, zemër të punë dhe... Gjithë këm pas qef dhe qysh. Shumë jëmë konë interesu më në top.